Grupimet politike të Parlamentit Europian kanë prezentuar 267 amendamente për draft raportin e eurodeputetes Isabel Santos mbi vlerësimin e progresit të Shqipërisë në integrimin europian për vitin 2020. Amendamentet evidentojnë mos përmbushje ose përmbushje të pjesëshme të parakushteve për hapjen zyrtare të negociatave të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Amendamentet më të shumta kanë të bëjnë me 6 parakushtet për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare BE Shqipëri. Parlamenti mbështet mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare pa shtyrje të mëtejshme kur të jenë përmbushur të gjitha kushtet e vendosura nga Këshilli i Bashkimit Evropian në vijim të aprovimit të kuadrit negociues. Parakushti i parë është reforma zgjedhore. Zbatimi reformës zgjedhore nuk mund të konsiderohet i përmbushur për Parlamentin Evropian pa ndjekur dhe evidentuar procesin e zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit në Shqipëri. Lidhur me parakushtin e dytë, amendamentet evidentojnë nevojën për funksionimin e plot dhe eficient të gjykatës kushtetuese dhe të gjykatës e lartë, si dhe funksionimin e qëndrueshëm dhe pashkëputje të gjykatave të apelit. Parlamenti inkurajon Shqipërinë të plotësojë procesin e ndërmarrjes së hapave të duhura drejt rifitimit të kapacitetit për funksionimin e plot dhe eficient të gjykatës kushtetuese dhe të sigurojë që gjykatat e apelit të mos ndërpresin punën e tyre. Për shëndetet, arritja e kuorumit minimal të gjykatësve në gjykatën kushtetuese për të vendosur mbi pranimin e rasteve. Mirë pritet fakti që gjykata e lartë ka rifituar pjesërisht kapacitetin për të funksionuar dhe ka trajtuar më shumë se 1000 dosje dhe nxitet progresi për emërimin e gjykatësve të tjerë. Nënvizohet nevoja e mbështetjes për funksionimin eficient të këtyre institucioneve përmes burimeve të duhura financiare dhe humane. Për parakushtin e tretë bëhet thirrje për përshpejtim të hapave për funksionimin e plot të organeve të specializuara kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Bëhet thirrje që të hetohen rastet e korrupsionit të nivelit të lartë, të ruhet pavarësia dhe eficienca në luftën kundër pandëshkueshmërisë. Për Byron Kombëtare të Hetimit, nënvizohet nevoja e vazhdimit të procesit të rekrutimit të stafit të hetimit. Mirë pritet ngritja e organeve antikorrupsion dhe fakti që po kryen hetime nga struktura speciale kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe akuzat që po trajtohen nga gjykatat antikorrupsion dhe antikrimi organizuar. Nënvizohet nevoja për të ruajtur pavarësinë dhe eficiencën e tyre dhe nevoja për të goditur korrupsionin e nivelit të lartë në të gjitha nivelet e shoqërisë, kryesisht në nivelin e qeverisë shqiptare. Shprehet kënaqësia për ngritjen e Byros Kombëtare të Hetimit, që drejtoresha po kryen detyrën e saj dhe që stafi i hetimit është aktualisht në procesin e rekrutimit. Nënvizohet nevoja e ofrimit të rezultateve të prekshme nga hetime të pavarura dhe të paanshme, që çojnë në ndjekje penale të suksesshme të krimit të nivelit të lartë përfshirë korrupsionin. Amendamentet të tjera shprehin shqetësimin se policia e shtetit mund të marrë donacione private dhe sponsorizime. Bëhet thirrje për vlerësim adekuat dhe rregulla strikte për të kufizuar rreziqet e korrupsionit dhe konfliktin e interesit. Lidhur me parakushtin e katërt për forcimin e luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, përfshirë goditjen e asetëve të krimit të organizuar, bëhet thirrje për shtimin e hetimeve kundër pastrimit të parave. Amendamenti 125 identifikon problemin e pastrimit të parave në sektorin e ndërtimit dhe shitjes së pronave, ndërkohë që amendamenti 127 rikujton se Shqipëria që prej marsit të 2020-s është përfshirë në listën ngritë të task forces për aksionin financiar. Duke përshëndetur bashkëpunimin me autoritetet italiane për luftën kundër lëndëve narkotike, bëhet thirrje për përpjekje serioze dhe tërësore për të goditur trafikun ndërkombëtar të drogës. Për parakushtin e 6, eurodeputetët shprehin shqetësim të thellë për draftin e medias audiovizive dhe mirëpresin angazhimin për të aprovuar amendamente vetëm nëse ato janë në përputhje me rekomandimin e Komisionit të Venecias dhe në proces konsultimi me shoqërinë civile, gazetarë dhe organizatat e mediave. I bëhet thirrja autoriteteve shqiptare që të kryejë një hetim lidhur me dhunën e kohës së fundit dhe ndalimit të pajustifikuar nga forcat e rendit të gazetarëve dhe të përgjigjen akuzave të ngritura nga gazetarët për cënim nga policia, përfshirë edhe gjatë mbajtjes nga forcat e rendit. Shprehet shqetësimi thellë për draft ligjin për mediat, kryesisht të ashtu quajturin ligji antishpifje dhe i bën thirrje qeverisë që të aprovojë amendamente
që janë tërsisht në përputhje me rekomandimet e Komisionit të Venecias. Amendamente janë depozituar edhe për procesin e kompensimit për çështjen e pronave, çështjet ekonomike, të mjedisit, të drejtave të njeriut dhe minoriteteve. Javën e ardhshme, raportuesja për Shqiprin, Isabel Santos, do të zhvilloj takime me grupet politike për të gjetur kompromise për këto amendamente.